Territori shqiptar për ditën e njëjtë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm dhe me diell. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 3 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 20 gradë Celsius. Era do të frymë një shpejtësi mesatare, 1 deri në 7 metër për sekond. Në drejtimin vërej përëndimor, çka do të bëjë që të kryohen dalgëzime dhe në tre balë, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipëris do t'jenë si vjojnë. Shkodër, 9 dhe 19 gradë Celsius, Kukës, 4 dhe 13 gradë Celsius, Peshkopi, 7 deri 17 gradë Celsius, Tiranë 9 deri 19 gradë Celsius, Durrës 11 deri 16 gradë Celsius, Kavaj 11 deri 17 gradë Celsius, Elbasan 9 deri 20 gradë Celsius, Berat 9 deri 20 gradë Celsius, Korçë 3 deri 13 gradë Celsius, Vlorë 11 deri 19 gradë Celsius, Gjirokastër 7 deri 16 gradë Celsius, Sarandë 9 deri 15 gradë Celsius.